A flasim dot më për një Itali e cila është jo mikpritëse për emigracion? Për emigrantët dhe emigracionin flasim përgjithsi edhe për shqiptarët. Ma, Italia është jo mikpritëse... Apo kanë ndryshuar? Unë mendoj që Italia është jo mikpritëse me turne, edhe në bazë të momenteve historike. Ka qenë, mene ka qenë mikpritëse në një moment parë, kur erdhën ato zbarkimet të mëdha. Po më vonë flas pati një... Më vonë ne me ato edhe me anën me e vumë dhe ne bëmë dhe ne pjesën tonë na pankeq. Ndërkohë që të keqet e turnit ishin pasaj të tjerë, dhe më thënë, shqiptarët u evoluan dhe në kriminalitet, nuk mereshin më me vjedhën e bicikletave, po meren dhe tani janë strukturuar nga në kriminalitetit, kështu që nuk mund të quajmë që janë delinkuentë të dorës dytë. Tani delinkuentë të dorës dytë, po. Kështu që shqiptarët nuk janë të këqin tani, pra italianët janë mos besuar... Për shqiptarët e... Për shqiptarët, në shqiptarët jemi regull, tani na panë kemi dhe të bukur, kemi dhe shpinë e bukur, e tjera. U integruan shpejt shqiptarët? Shqiptarët u integruan shpejt, sepse jemi paka shumë të ngjashëm nga na kulturore, geografike, kemi lidhje historike me Italinë, kështu që ne jemi të adaptushëm, jemi shumë dinamik. Problemin e kanë me afrikanët, sepse edhe pse janë mësuar me ngjyrën e zezë për ta thënë në mënyrë banale, prapë politika... Po janë mosbesues, janë provincial, s'mund t'i themi racist, janë mosbesues. Unë kurse di si ishte ai tjetri, nuk e njoh normalisht, e kam frikë nga ai tjetri. Plus që politika bën vetëm. Meloni dhe shumë të tjerë, Salvini fituan në politikë, të djathtat fituan duke vetëm duke krijuar gogolin e tuaj. Duke i moshuar këtyre pikave.